Fattakullaha ya ulil albab. Keni frikë Allahun, o ju që e ka hapë Allahu mendje. Allah, kush e mendon këtë atë është përmbyllje e mrekullueshme. Çka nuk kupton kjo? Keni frikë Allahun, o ju që ju kemi hapë mend. Çka nuk kupton kjo? I kupton dy gjëra aftën. Dy gjëra. O ju robët e mi që ju kom pajisë me mendje, tonë që ashtu jenë atëm. Keni frikë Allahun. E dini shumë mirë që ka është i mirë dhe keqja, mos e përmbysni për shkak të epshit. Apo? Nga se keni me e pagu për këtë qështja. I kom jep menin, mi aftën me menin me ku, e din ti. Allah, e din a i qa o keq, e din a mirë o keq. Ta kumëdhën mendjen. Pas të edhe shpalljen, mi aftu shumë të kom përkra që me njofë që ka është i mirë dhe keqja. Se ka përmënu rasisht Allahu me thirje njerëve që Allah u ka dhënë mendje, e gjithë njerëve Allah u ka dhënë mendje. Kjo është një kuptim i përfundimit dhe një kuptim tjetër i këti ajeti që kështu përfund është se Allah u thëtë standard dhe shenjë e funksionimit të mirëfill dhe të dur të mendjes është aftësia me dëllut mire nga keqja. Apo nuk është menquria e ndërtuar në nivele akademike, e asë në letat e grumbulluara, jo, asë në aftësi të fjalimeve, e asë në informatat e grumbulluara, në asë një në këtës është menquria. Menquria është në aftësi në njëriut, dhe në gatishmërin e njëriut, që me e njoft të mirën nga keqa dhe me imbet besni kësoj ndarje. Andaj Allahu po përsa këtan, edhe standardin për të mirën dhe për të keqen, por edhe standardin për menqurin. Të njerës fatkecisht, sët nuk logaritë kjo shumë e meqma. Ma dje me keqë është që ka fillu kjo standard me u lkund edhe në familje, edhe prindrit për ja lkundin fmive, këtë standard kuranur atëm, në qëfar aspektit. Nëse fmiju nuk do me bo hile, nuk do me bo keqë, nuk e konzronë të prindë e fatë këtër këtë menquri. Me për momentin kur din me alëshu dikujt, din me bode qka, din me isil shok të apisil, apo? A i me aqëm, apo. Që ka? I mësojmë thmit me përkrat keqen, apo. Duke përmenë se e menë qëra është këtëm. Filoni me pas menë, i kësh pas punë që shtëpëm. Që ka pas punë se e me bodhëm. Që ka në që ato njerëzë, apo? So, sa parën ju ka silë ati ndorës, me sa njërin kanete, ku u shkua, me pas pak men, bre kish pa. A që të një që njërët? Valla nuk të njërët i me që njërët në shumis, ka përashtime, normal. Po në shumis, fatkecisht, një njërët si ka pas prema pozitë, ka pas, po që s'ka rritë nështë ta me pas biznes në madhë, s'ka rritë, apo. I thënë, po që feri me që me kjume, po kjume kuni me, a të thënë që, Allah u patë mos u bëni si ata, i me që është dhe i cili, i i është përmboj regullave, i është përmboj standardeve, që kjo është i meqëm. E pas taj, kër e ka rrit menqurin, gjdo sen ko kuptim, gjdo fitim, gjdo cen ko kuptim. Wallahi, aj që i ka fshimenen, si duhet dunjan me adhona përmë. Pa men, qka të vynë? Nuk ka pa menve që aj që i smerdash. Ja. Aj bële, aj njëri që ka prim mentale, e ka sëpuru për Allah Gjellewala, ka mundësi që aj shkon gjenet. Allah Gjellewala ja mundësën i prim caktum, edhe shkon. Një paj që e ka fikë menin qëllimisht, nuk e len menja me vepru, asë në dërgjegje me vepru. Përshka këti aprish kalkulimet e epshit, këti si thuti me qëmë. Edhe në qovë se arrin me politikën e ti dhe me mashtrim e ti, kretë botën gjepë me eshtë jepëtën. Këti me standarde kuranori i thojnë mashtrus, dhe i thojnë pasus i epshit, i shejtanit, forma tjera ose, mi po asësi i menqën si thutëm. I menqën nuk i thutëm. Andaj Allah unë afrat që ti me të menqër. E i menqër rrej qëli nuk e hup ahiretin për dënjan. I menqër rrej qëli nuk e hup zotin për epsh. Nuk e hup ftyrën për interes. Që kjo është i menqër.